Policia ende nuk e ka gjetur Enver Sekiraçën, të dënuarin me 25 vjet për nxitje të vrasjes së policit Triumf Riza. Të shtunën, policia nuk e kishte gjetur të dënuarin në shtëpi, të cilit i ishte bërë thirrje që të paraqitej në organet e rendit. Nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thonë se rasti i Sekiraçës është menaxhuar keq. Me një vendim të apelit, do duhet që me një herë të merreshin hapat konkret në mënyrë që i akuzuar që vendimi apelit të ekzekutohej. Është vështirë të arsyetohet fakti se si një të akuzuarit, të cilit i është shqiptuar dënimi me 25 vite burgim, nuk i është caktuar para burgimi, por i është hequr edhe ajo mos e cila ka qenë në fuqi, pra ajo e arrestit shtëpiak. Për arratisjen e Sekiraçës ka reaguar Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila tha se dyshon për përfshirje në korrupsion dhe qasje jo profesionale të gjyqtarve. Duket që sistemi ynë gjyqësor për shkak të përvojës së mbrapsh në mungesë të dënimit të peshëve të mëdhenj, po vazhdon të mos këndellet nga gjendja e vet, duke toleruar kështu arratisje e përsëritje të veprave kriminale. Mirpo, Mekshana konsideron se deklaratat kundrej gjyqësorit, nga kushdo qofshin ato, e cenojnë pavarësinë e sistemit gjyqësor dhe atij prokurorial. Për këtë çështje, është mirë që Këshilli Gjyqësor ti ndërmarr hapat e jo që Ministria e Drejtësisë apo aktere tjerë qeveritarë të përzihen në një farforme në drejtësi. I akuzuari Enver Sekiraça më 3 maj 2024 për herë të tretë pas kthimit të rastit në rigjykim u dënua me 25 vjet burgim për nxitje në vrasjen e policit Triumf Riza.